Sadet e përshëndetje, ne Srbën bajt koncerti për 50 vjetorin e karierës e këngëtarës, por që njëkohësisht jepet edhe në prag të 25 vjetorit të çlirimit. A janë kryer të gjitha përgatitjet dhe çka mund të presin nesër shikuesit? Përshëndetje edhe për juve në studio dhe për gjithë teleshikuesit e RTK-s. Siç e përmendet edhe ju, jemi në Pallatin e Rinis dhe do të zbulojmë vetëm pak nga skena e madhe e koncertit që do të mbahet nesër mbrëmë, pra me 8 qershor, për nder të 50 vjetorit të këngëtarës së madhe dhe emblematike të muzikës së bukur e të pastër shqipe, e cila me dekada të tëra i këndoi edhe dashurisë dhe identitetit shqiptar. Këtu pranë meje kam edhe kryefjalën e gjithë kësaj ngjarje, Shkurte Fejzen, me të cilën do zhvillojmë një bisedë të shkurtër. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Cilat kanë qenë emocionet që i kam përshku këto ditë të fundit? Mirëmbrëma dhe faleminderit Radio Televizioni Kosovës. Emocionet sa të duash, që nga fillimi i bisedës për me u realizua ky event, në fakt kemi pas emocione. Sidomos tash që provat po shkojnë mirë, këngët po dalin edhe më të bukura me këtë thjesht me këtë ekip kaq të mirë, kaq të profesional, pastaj me profesor Valton Beqirin dhe shumë të tjerë të cilët po ndikojnë që për herë me u përgatitë më mirë koncerti, emocionet sa po vinë edhe po shtohen. Çka e karakterizon këtë koncert? Cila është veçantia gjithë kësaj ngjarje të madhe që padyshim që do të mbetet gjatë në kujtesën e të gjithëve? Po, e veçanta e këtij koncerti do të them se është çdo tingull që do të ndigjoj publiku është live. Këndimi im është live, është 100% live. Unë e di që është sfidë në vete, nuk është lehtë. Këndohet live, për gjithë ata që këndojnë, në këto evente din me treguar se sa e vështirë, sepse janë emocionet që të thjesht të shoqërojnë, dhe këngët që në vete kanë përmbajtje patriotike, kanë pastaj historinë e viteve të kaluara, që edhe aty është një sfidë në vete, sepse është një përmallim, janë periudhat të vështira të cilat i kemi kënu këto këngë, dhe është emocion, mirë po unë do të sfidoj vetin dhe do të kënoj live gjatë gjithë koncertit me gjithë këtë ekip, se me thonë të drejten më vinë të keqë dhe së mund të pranoja që gjithë kjo ekip, gjithë kjo profesionalizëm të dalë ndryshe, live se s'ka tjetër. A guxon të na zbulosh vetëm pak nga repertoari që do të këndohet nesër? Do një këngë veçantë që ndoshta? Pa tjetër janë këngë të cilat si kur i ka zgjedhë vetë publiku ndër vite, është e ka memrin Kosovar, Kosovë në ime, Mora Fjallë, Gjamadani Via Via, pastaj Kosovë Shqipëri, pastaj në një zemri kam të dyja, është një duet që të taknojmë me Kastriot Tushën, Besa Shqiptare me Ilisha Qirin, Ah Muj Motër me Nikolnik Prelen, edhe është edhe një trio që të takëndoj me vajzat e mija, me Gresën dhe Besionën, është Gjamadani me Kapak që përfundon në djalë prej Dugagjinit, dhe kështu, do të kemi këngë të bukurat të cilat të ne kanë shoqëruar gjatë këtyre 50 viteve. Faleminderit shumë, të uroj që të kalosh mirë nesër dhe sukseset e di që nuk do të mungojnë. Faleminderit juve, po shpresoj që do të kalojmë mirë dhe gjitha ta që vinë, gjitha dhërusit e këngësime që të kemë nesër këtu afër, unë ju premtoj se do të ju falim shumë emocion dhe qaset bukurat. Faleminderit shumë. Faleminderit të vëllë. Atëherë, për gjithë ata të cilët kanë interesim të vinë në koncert, koncertin nesër fillon nga ora 20, është falas për gjithë adhuruesit e këngës së bukur shqipe dhe mbahet në Pallatin e Rinis këtu në Prishtinë. Linja për ju, Fadile.